Përshëndetje, mirë mbrëma, e mirë se po takohemi këtë hane me emisionin një natë. Jeni me mua Margaretën, që më ka shtirë zoni komplet se jo me grip, ju kërkoj falje, po vazhdimisht do na tash me që të zonë me fol, me që të zonë me bu intervista, edhe me që të zonë nështë pak me ju shurdu të shpijavo, s'kom që a bëj, mirë kuptona ndështë në këtë rase, që shto ish një farë gripi, kujdesu një njerë zamën se për një me po me të shefazu. Dindi jam i bukur, jam zamrën, edhe jam shumë e gëzume që i kom. Këta qaqë sa mdojnë edhe keshin me mua edhe me zonin tem, për s'ka lidhja, e ka kjo pjesa e gripit edhe një lojtë mire, pak ajgare, pak shaka. Faleminderit edhe kamermanave dhe krejt regjise, krejtve, frontinëse, krejtve që po punojnë për këtë emision edhe për japin maksimumin e tyre. Faleminderit juve që po qëndroni gjithmonë me neve edhe po i kaloni këto minuta së bashku. Unë shfrytëzoj këtë hane me juru festën e Krishtlindje gjithë besimtarve të krishter katolik që e festojnë këtë fest edhe uroj që të keni begati, shëndet e shumë dashni e veç dashni në familje tuaja. Po filloj me emisionin gjithmonë e fillojna me rubrikën e TikTokut edhe zakonisht ka pyetje interesante edhe përgjigje interesante. Prej këtyre mandej edhe reagime interesante gjithë atyre që jenë pjesë e kësaj rubrike. Po ndjekim fillimisht, më pas do kthehemi përsëri me një story tjetër edhe kësaj here po zhvillojmë lojën edhe një herë, dhe të këqyrim apo fitojnë ajsan bendi, o po më do këtë beka ka me të pa e lujt lojën, ajo s'na ke pështu bek. Okej, tash mas kësaj beka dhëtë me fitu lojën se mandej dhëtë mi qelë këta qip sa mi hongër bendi, se në mësu ka që dhe emision të hongër. Po ndjeku me rubrikën. Ja Allah, së për presë. Po. E kur s'ma të prata për gjyra? Po e marëm ka erë. Po ta është apo prate që kanë më të pru? Po si vetë s'kanë marës, po se që vinë. Pa e surprizë dhe rana, pritë. Që që ma mirë është pa të lejmëru, po se me të arë si surprizë. Zakonisht qëfar të rata me? Familjare, se për shemëll. Ti e shau se ne dhe rata ne breslet durës, diqka. Prejtë me në gëntarve? Jo, në du mi u po dhe rata të nga. A ki diko jashtë? Po, long. A të bjenë zakonisht durata kur të bjenë? Po, më ka pru, ka pru zakonisht. Zakonisht më ka pru veshje ose mbathje, vesh mbathje, zakonisht. Po, na i kemi bërgjë atënve, ju në ata neve. Pa i përprajsim, do shta na befasoj në esan këtë vitë. Kënë e ki jashtë? Jashtë i kam agjen, kam kune ditë. Në është ta nga bëjnë e dhëratë. Qëka zakonisht merë dhërata prej tyre? Masë shumë të roba. Që i pëlqej masë shumë të merë dhërata. Vetë jam mërgjimëtor. A ke pru dhërata? I kom pru vetë vetës. Familjes? Po, pa tjetër. Qëka i ke pru zakonisht? Dhërata. Qëka bjetë për Zvicrës për shumë, qëkolatë dhe Zvicrës në të mire. Qëka dhëta të Zvicrës? Njejtës. Të tërësanë? Të tërësanë. Bakëshishë, ka një sotë. Sa kërë ishtë një sotë? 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 Jo, falem ide. A kërë ashtë një kërë? Kërë të kom një ashtë, po mirë jemi. Jo, shme, në pashë. Jemi rikëthy në studio, edhe para se me shiku storjen tjetër që thash ma herët, kena me zhvillu lojen. Kësa herë po e thiri një gjakovar, është pjestari bendit. Mirë po, para se marë këto, këtë duhet me bo betimin të bendi, që ka me nda qipsat me ta si i gjakovës o si besot. Dhe me thonë, okej, kje ishte e bukur, dek të presin në studio. Mirë se na erdhe, a i mirë, knacimet pasta, ashtu, mirë që është të me zonë pak se njëjtë. Bekë që është kam, a i e mirë, qaj ki punë, mirë, valoj pak si s'mund, po s'ka lidhje, shkanë që është të. E bone betimin e qytetari që kemi a i jam qipësat edhe këtëne, betimin e gjakovarit. Pret, ta bëj pëtjen, a ke betim i qytetarit, a i gjakovarit, se daloj këta. Gjakovarit, po të po e mas nej. Po, pra, është e ti, në anë e këtë edhe,
ndërshu pak. Okej. Hajde le të shohim tash sa ki fat. Po e zgjedh jon kësaj here chipsin, se po m'pëlqen që kjo çto, aman Mileni edhe mu domas ne. Po se jani kejt vet. Çe le të un ta moj mikrofonin, se duhet në u dëgju mande çdo gjë që flitet. Të shohim ça po gjen. Na pas ka mungu edhe durimi pak me bisedat e ti, kështë që ndërhyjnë ko pas kohë. A, na që lojni futbolist, Pavard. A, që, u zët, pse ves keni fat me vitu diçka, bol, shpresoj, shana i san. Po geto me të dhone me provu e me këshyrë. A, një falim dire të shumë bek, qipsat unë është mi marrë me vete, që shu premtove këtëne të dashurve, gjithë pjestarve të grupit që keni mi unë gërbashkë. Nëse keni qef një lema, ne që jo shnash, adin, te ke fundit pjesmarja. Shumë falim derit, be, knatësi, tonë, kalim shmir, e të falja në shpe. E tash ma si bendi po hajnë qipsa, që ashtu që shpremtoj edhe beka që kam i shpërndome ta, edhe bekës i qëllaj një futbolist, nuk pat fat në ajsan tjetër me fitu, mirë po ju vazhdojni me lujt edhe i shala jeni të fitu diçka e nuk ju kanë me qështu veç futbolista atu i koleksionuze e di që krej qëlimi se cilit është me fitu e në fundit me fitu qmimin kryesor. Po, na po vazhdojnë atash me emisionin, bendit ju buft mirë, edhe po e shikojmë storjen e radhës e më pas do këthejemi me musafirën ton të parë.
Këtë punë njohin ma shumë për kauna e muzikës. Vitin 2022 po e përmbyll me sukses, por Edi premton shumë edhe për vitin 2023. Inshallah realizohen, sa planet janë të mëdha. Me teatr, momentalisht, duhet me dhez teatri si teatr, po flas teatri Gjakovës. I vynë hala me dhez, i vynë hala me punu ma shumë. Normalisht që dyja të jetë shumë i suksesshëm. Jemi rikthy në studio pastorjes që e shikum. Me mua në studio është zëdhënësja e aeroportit Adem Jashari, Valentina Gara. Mirë se ke ardhë, Valentina. Knaçimet pas në studio. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Valentin, apo ma bëni përmbledhje të shkurtë ashtu vitit 2022, çka e ka bërë më karakteristike sa i përket jetës tonë e më pas do kthehemi edhe tek puna, tek gjitha rrjedhat që kanë ndodhur tek aeroporti Adem Jashari. Pa tjetër, sa i përket jetës ime private, nuk ka pasur ndonjë gjë të zakonshme, apo ndonjë gjë e cila vlen të përmendet. Zakonisht, një jetë, po mendoj, sikur gjithë dhe tjetër e zakonshme, kemi pasur disa udhëtime me dy vajzat e mija, po ashtu dhe me bashkëshortin. Mirë po, gjatë tërkohës, këtë vetë kam qenë shumë e zënë edhe me punë, kemi pasur zhvillime mjaftë të mëdha në aeroportin e Prishtinës, kështu që një jetë si zakonisht. Nuk kam ndonjë sukses që ta vendos në listë, apo ndonjë dështim që ta vendos në listë. E mirë, po mundemi me thonë që është sukses edhe përfundimi, përmbyllja e këtij viti me punë. Çdo punë është sukses tek e fundit se jemi zgjuherët, kena bu diçka. Ashtu. Gjithsesi, unë gjithmonë e theksoj se shëndetja është ajo gjëja primare në jetë. Dhe çdo fund vit do të analizojmë se a jemi ashtu se që kemi filluar vitin e gjithë familja. Prandaj, po besoj se do të kemi edhe një vit tjetër të suksesshëm, fillimisht të ta kemi shëndetin, më pas vinë edhe të tjerat. Të tjerat vinë ashtu si që dhe punojmë, po ashtu dhe fati. Sa i përket punës tash tek aeroporti? Qysh ka rjedhë kjo vetë, a ka pas ngritje ullje, apo ka qenë ashtu një farë niveli konstant që ka qëndru njëjtë, apo ka ndodhë gjana ashtu që... Kemi pas një rritje të afshme të numrit të udhëtarëve, cilën nas nuk është se i kemi pritur deri në këtë nivel, sidomos në muajt e parë të vitit, në fillim të vitit 2022, ndërkaq edhe gjatë sezonës së verës, kur e kemi një sezon mjaftë të ngarkuar, kemi pasur udhëtar, si zakonisht kemi rritje të numrit të udhëtarëve, mirë po një rritje më hafshme ka qenë në muajin maj dhe prill të këtij viti cilin po e lëm. Sa i përket zhvillimeve tjera, ne kemi pasur edhe fluturime të reja shtesë, destinacione të reja, ndërkaq jemi duke mbyllur një vit mjaft të suksesshëm për aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës. Kemi dikun mbi 2.9 milion udhëtarë, do të thotë jemi afër 3 milionshit, shpresoj se do të arrijmë shifrën 3 milion. Mirë po për ne konsiderohet se veç është një shifër 3 milionshe, për shkak se kemi mbi 2.9 milion 33.000 udhëtar vetëm deri në ditën e sotme. Kështu që po mbri ka besoj këtë 3 milionshe. Shpresojmë se mbri e 3 milionshe, mirë po mund të ketë një numër të vogël, i cili nuk e arrin sakt numrin 3 milion, mirë po për ne llogaritet se veç i kemi do të thotë 3 milion udhëtar. Është kjo diçka karakteristike që po e përmbyll këtë vit, apo ka ndodhe dhe diçka gjatë këti viti sa i përket aeroportit?
është era e parë që arrim këtë shifër në numër të otarve, sidomos pas pandemisë, ne gjithmonë kemi pasur numër në rritje të, po mendoj numër më të madh të otarve krahasuar me aeroportet e rajonit, po ashtu edhe me aeroportet tjera. Kemi pasur edhe zhvillime të reja, kemi lansuar edhe një projekt të ri, është një projekt të cilë do t'ju mësoj studenteve femra, që të cila studiojnë në inxhinieri, që të jenë pjesë e këti projekti, të cili titullohet Global Engineering Girls. Ky projekt është viti i 7 me radhë, që është realizuar në Turqin nga kompania Alimat, ndërsa tani është zhvilluar edhe në Maqedoninë e Veriut, po ashtu edhe në Kosovë. Sa po e kemi lansuar këtë projekt, nuk ka as edhe një javë. Do doja që të gjitha ato vajza, cilat janë studente në universitetet publike, cilat kanë drejtimet apo fakultetet e inxhinieris, që t'jenë pjesë e këti projekti, përshka kësë është një mundësi e mire zhvillimit të tyre personal, sidomos për aftësitë e buta dhe digitalizim. A kam fillu këto aplikimet edhe interesimet për i vajzave? Aplikimi fillon me datë 26. Okay. Dhe mbaron me datë 15. Janë vetëm 3 universitetet cilat kanë këto drejtimet e inxhinierisë, është Universiteti i Mitrovicës, Universiteti Publik i Mitrovicës, Universiteti Publik i Ferizajit, po ashtu edhe Universiteti Publik i Prishtinës. Me qenë se në këtë, pasi që është viti i pari këti projekti këtu në Kosovë, kemi vetëm universitetet publike. Të drejtë aplikimi kanë vajza cilat janë në studimet bachelor dhe cilat janë në këto drejtime. Ne kemi dhënë të gjitha informacionet e duhura edhe në rrjetet tona sociale. Shpresoj se i inkurajoj vajza që të aplikojnë në këtë projekt. Është një projekt ku do të kenë ligjërata, më pas cila do të mbahen online, më pas do të kenë edhe mentorship, më pas edhe praktik dhe mundësi punësimi në fushat cilat ato studiojnë. Faktikisht 26 është sot, edhe ta është të thonë sot vajzat gjitha që studiojnë, do me thonë këtë lëmi të inxhinieris le të vazhdojnë, të aplikojnë, edhe pse jo është mundësi shumë e mirë për vajzat e reja, se mandej edhe mundemi me thonë që sështë hapësira me u anku, s'kena mundësi, jo anena, jo knena, mundësi të janë, kështë që veç aplikoni. Kryesisht janë drejtimet e inxhinieris, ka ngecje, apo nuk ka shumë vajzat të përfshira në këto drejtime. Kryesisht në disa rajone, kjo konsiderohet që është profesion më shumë i burave. Kështu që besojmë se do të aplikojnë vajzat edhe do që të regojmë, do të thotë se edhe vajzat din mundën dhe do t'i bëjnë të gjitha këto projekte, do t'i vënë në jetën e tyre. Besoj se është një projekt mjaft profitabil, apo ka benefite mjaft të duhura për këto studente, përshkak se është kryesisht i fokusuar në pjesën e shkasive të buta, komunikimi, leadershipi, më pas digitalizimi, burimet njerëzore, kështu me radhë. Apo është tash kjo sezona e dimrit, e dim që sezona e verës gjithmonë është e karakterizume me ka shumë vrull të udhëtarve, shkaku që gjithë persona që jetojnë jashtë, familjarë që jetojnë jashtë Kosovës, vinë pushime. Po edhe festat e fundvitit janë njëna prej arsyeve pse i bashkojnë, mandej prap vinë shqiptarët knena. A është edhe kjo pjesë ashtu me punë të vrullshme, apo vera është pak më shumë e ngarkume? Sezonin e dimrit dhe sezonin e verës, viteve para prake i kemi pasur më të ngarkuara, i kemi ndarë në dy sezona. Tani nuk mund të themi se kemi një rritje shumë të madhe në krahasim me muajt e tjerë gjatë muajve korrek dhe gosht cilat llogariten muajt e pushimeve. Sezonin dimrore kemi kryesisht tani, do të thotë nga e premtja deri në gjysmën e parë të muajit janar. Kështu që besojmë se nuk do të kemi ndonjë dallim të madh sa i përket muajve të festave dhe muajve të tjerë të zakonshëm.
Kjo për shkak se vazhdimisht ka pasur fluturime dhe vazhdimisht kemi pasur udhëtar nga diaspora, cilët kanë vizituar familjet e tyre. Po, kjo periudha e rritjes çmimeve që ka ndodhur çdo aspekt, a ka mujt me ndiku pak edhe tek pjesa e fluturimeve dhe udhëtarve? Po, ka ndikuar në mënyrë indirekte, ajo ndikon edhe tek aeroportin ndërkombëtar i Prishtinës, për shkak se normal që edhe biletat e fluturimeve janë me një çmim më të shtrejt, mirë po këto kryesisht rregullohen nga autoritetet përkatëse dhe jo nga aeroporti i Prishtinës. Mirë po, ka pasur edhe ndryshime në çmimet e biletave për shkak të periudhës së pas pandemisë. Po sa i përket anulimit të fluturimeve, sa e di shumica anulimeve ndodhen më shumë shkaku i motit, normal janë edhe ato arsye tjera. Mirë po, këtë vit s'ka majt në i farë moti, ku me di që ka vëmë do këtë është tëftof? Kemi bërë investimin në pistë dhe kemi zgjatur pistën diri në 3020 metra, po ashtu kemi ngritur kapacitetin e ndryshimit të pistës. Viteve tjera, kur ka qenë sezona e dimrit, zakonisht kemi pasur anulime, apo divertime, se fluturime dhe vonesat e shumëta. Divertime e kam fjallin, kur një fluturim nuk arri në Kosovë, mirë po arri në aeroporte tjera, se Shkupi, Tirana e tjera. Me rritjen e kapacitetit të ndryshimit dhe zgjatjen e pistës, fluturime tani mund të aterojnë edhe në një dukshmëri deri në 50 metra, ndërka që me parë është dashur që kjo dukshmëri të deri në 200-250 metra dhe nuk kanë fluturuar më, apo nuk janë ulur avionët. Kështu që tani mjegulla e cila ka qenë shkaktari kryesor për vonesa dhe anulime, sidomos në sezonin e dimrit, tani nuk ka ndonjë ndikim në realizimin e këtyre fluturimeve, kështu që për arsye të motit në asnjë ditë të vetme ne nuk kemi pasur ndonjë anulim apo vonesë. Po cili destinacion i paraprin aeroportit? Cili është ai destinacioni po, që zakonisht udhëtarët nuk e lëhin pa shkuar pak të një? Diaspora, me qenë se është numri më i madh nga diaspora, atëherë shteti i cili paraprin me numër të fluturimeve është shteti zviceran, më pas pasohet nga Gjermania, është Turqia, Austria, kështu më radhë. Kështu që Zvicra gjithmonë është në top destinacionet cilat kanë fluturime më shumë për dhe nga Kosova. E dim që zakonisht fund vite, tek çdo vend i punës, ka largime edhe prurje të reja saj përket stafit. Ti e ceke projektin që ky projekt do me thonë ka me pas njerëz që kanë me mujt me uqas edhe me konë pjesë e stafit aeroportit Prishtinës. Po, a ka me pas edhe largime prej atyre që nuk e kanë bo punën në shta që është duhet edhe nuk janë bashkë të denjt për punën që e kanë? Nuk mund them që nuk do ju kisha qas në mënyrën e, apo në, me fjallën largim. Ne edhe në kohën e pandemisë, kur shumica kompanive, shumica e industrive kanë larguar punonjës, po ashtu kanë ulur pagat, apo nuk kanë paguar fare gjatë pandemisë, aeroportin ndërkombëtar i Prishtinës, edhe pse nuk e ka pasur asnjë fluturim i cili është realizuar gjatë asaj kohe, edhe pse kemi operuar pa përfitime, ne asnjë nga personeli aeroportit nuk është larguar, mirë po janë paguar të gjithë me pagën e plot, po ashtu edhe me të gjitha beneficionet tjera cilat i kanë pasur më herët gjatë para pandemisë, kanë pasur gjatë pandemisë edhe sigurimin shëndetësor dhe gjithatë këto. Ne nuk kemi larguar punonës, ne në mes punonësit dhe punëdhënësit është një kontratë e cila i tregon qartas kushtet dhe përgjegjësitë e secilës palë. Prandaj mos përmbushja e këtyre kushteve apo mos respektimi i këtyre kushteve mund të ndodhë që një punonësi nuk i vazhdohet me kontrata, kështu që besojmë se nuk do të kemi ndonjë mos vazhdim të kontratave. Mirë po këto gjëra i përcjellin secilën kompani në vitet të ndryshme, prandaj asgjë nuk është e garantuar as në punë, as në jetë. Kështu që do të sjellim, ne kemi pasur edhe punonës të ri, kemi pasur edhe staf të ri, kemi pasur dikur 5 gjenerata ku kemi marrë vetëm studentë Universitetit të Prishtinës.
studentë cilët kanë kryer trajnim tek ne, më pas edhe janë shkolluar, janë trajnuar dhe më pas kanë gjetur edhe vend pune në aeroportin ndërkombëtar të Prishtinës. Kjo është e mira që po i ipët mundësi gjeneratave të reja që të paktën edhe nështa, edhe pse hapsir për krejt nuk ka me marrë një pozit, mirë po të paktën me zhvillu një praktik edhe me pas e që zhvillot puna edhe gjatë asoj praktike, një person e vrejnë edhe ashtë për atë puna, po jo, se gjithmonë ajo puna praktike dhe bën ma dvedishëm se qka je ka dënë edhe a je për atë profesion, a je ka dëmë për këtë profesion. Që kjo është e mira që i pët paktën mundësia. Aeroporti Prishtinës është një vend atraktiv, sidomos për ata cilën dëshirojnë që t'jenë në kontakt me publikon, për shkak se gjatë tërkohës jenë në kontakt me klient, me publik, cilët janë edhe uthoaret. Prandaj, është një vend i mundësive për zhvillim. Ne edhe për këtë arsye kemi atyre cilëve ju kemi ofruar vend pune, kanë qenë kryesisht studentët të Universitetit të Prishtinës, të cilët janë bërë pjesë e aeroportit pas një seleksionimi cili ka qenë idenë dhe transparent, në bashkërisht me Universitetin e Boazicit të Turqisë dhe me ENAC-un nga Franca. Kështu që edhe me Universitetin e Prishtinës më staroj si njërë ndër suportuesit e këti projekti. Kështu që kanë qenë tri universitetet e përfshira, testet dhe gjitha ato kanë qenë në mënyrë transparente dhe nuk ka pasur edhe vend për ankesa dhe askush edhe nuk është ankuar, me qenë se e kanë parë se sa kanë arritur rezultat. E dim që udhëtarët, gërbeqarët tonë janë shumë dërshlirë. Kjo pjesa e fundvitit është që gjithmonë një shpërndonë dhurata, jo merë dhurata. A ka pas në udhëtarë ashtu që i ka bo një dhuratë aeroportit Prishtinës për atë shërbim që e ka bo, për gjithë atë mundi që bote dhe gjithë atë punë? Ka raste kur udhëtarët ofrojnë kafe ose ofrojnë diçka si shenjë falënderimi tek punonjësit. Duke u bazuar në ligjet e Kosovës, janë disa raste, jo disa raste, mirë po në shumicën e rasteve nuk pranohen dhurata nga punonjësit e aeroportit. Kështu që ka raste kur një falënderim apo një e mirë pritur nga udhëtari, nëse te jep diçka nga vetja më shumë se sa që je e ke për detyrë, edhe një falënderim besojmë se është një dhuratë kur dikush të bën të ndihesh mirë, apo kur dikush është minjas për atë që bën për ta. Kështu që ne kemi për detyrë, kemi obligime ndaj udhëtarëve, shërbimet i japim me knaqësi, ndërka që në raste kur udhëtarët hasin në ndonjë pak knaqësi, kemi edhe shërbimin e ankesave, ku ata mund të ankohen dhe cilat ankesa ne do t'i procesojmë tutje deri në një përgjigje të knaqshme për udhëtarin. Edhe qyshëci ke një fjallë mirë, është ajo që të bënë me unë i mirë edhe me ta vlerësu faktikisht punën. Po, a ka diçka interesante që ka ndodhë gjatë këti viti në aeroport e që nështëta po të kujtohet e po e mba në mendë? Gjatë këti viti nuk ka pasur, thash edhe më arët, diçka asë në jetën time private dhe në atë të punës, diçka që ja vlinë të përmendët. Kemi pasur pjesa më e veçantë e punës tonë në aeroport është vizitat e fëmijëve. Sidomos vinë fëmijë të moshës nga 2-3 etutje, 3 vjeçe etutje, diku deri në moshën 8 ose 9. Këtë vetë kemi pasur mja vizitat e fëmijëve, kam pasur pashtu edhe dy vajzat e mija në vizit, është i rajë parë që kam pranuar vizit ku janë edhe fëmijët e mi. Kështu që nuk ka pasur ndonjë gjë tjetër të veçantë që ja vlen të përmendet. Kemi qenë pjesë edhe projektit të ndaljes së dhunës ndaj femrave, cilin projekte kemi pasur së bashku me UN Women. Më pas kemi qenë pjesë edhe festivalit Sunny Hill. Aty ndoshta ka qenë një pjesë ku edhe kam qenë obliguar nga puna ime, për shkak se kemi qenë sponsor aty. Po ashtu edhe ka qenë normal një knaqësi që t'jem me kolegët e mija dhe t'jem në atë fest. Kështu që diçka tjetër nuk është që më kujtohet apo që më ka bërë përshtypje që do t'a përmendja sot. Para se me përmbyll këtë bisedën tonë, ku e kemi Valentinën për këtë fund vetë? A ke vendosë me qëndru
në Kosovë me familie, po, apo me familie me unë thudikon? Unë kryesisht festat, si që është Bajrami, festa vitit të ri, ditë lindjet, kam dëshirë të festoj me familjen time të ngusht. Këtë vetë planet e mija në të ta festoj fillemesht me bashkëshorten dhe dy vajzat e mija dhe familjen e bashkëshorte diku rreth orës deri në orën 8:30. Më pas do t'i bashkangjitë familjes ime, me qenë se kam edhe vëllezre dhe motrën cilët kanë ardhur nga diaspora për fest. E pas keni përmbyllje ashtu shumë të bukur. Me gjithë së bashko. Me krejt. Faleminderit shumë, Valentina, për këtë intervistë. Para se me përmbyll krejt, na kena një lojë që zakonisht e zhvillojna me musafirët e parë, kështu që po e zhvillojmë edhe bashkë. Gjithmonë bendi jënë të gatshëm me të ndihmu, se çdo musafir e ndihmojnë, edhe unë qa di e qa s'din atë ta më tregoj. Kështu që po e zhvillojmë bashkë lojën, edhe le të shohim cila është pyetja e parë. I ki 10 sekonda kohë me u përgjigj, me gjetë fjallën. Okej, pyetja është pas takimit, femra i thotë të dashurit. Mos më pudhë nëse ke ngrën, ose ke pirë, hapsirë. Fjalla fillon me që? Me që, qip? Qepa. Ashtë qepa? Të shojmë ashtë qepa? Po, në përgjigje është e saktë. Mirë. Pyetja është e njëjtë prapë? Tash për të pirë, a? Njëjtë, ose për të ngrën, ose për të pirë. Pas takimit, femra i thotë të dashurit, mos më pudhë nëse ke ngrën, ose ke pirë. Fjalla fillon me pë. Po, që mundet me kohen? Peshk. Peshk po është njani prej ushqimeve që mu matë shumë peshkën. Okej, e njëta pyetje është, fjalla fillon me hë. Hudër. Hudër. Besoj që kjo është. Po. Okej, hudër. Pyetja është prapë njëjtë, fjalla fillon me cë. Cigare. Cigare, okej. Bende, faleminderit. Cigare, thank you, bende. Kush për oni me ajo gati krejt për një cigare. Vashdojmë prapë, pyetja është prapë e njëjtë, fjalla fillon me A. Pas takimit, femra i thotë të dashurit, mos më pëdhë nëse ke ngrënë, nëse ke pirë. A, hapsirë. Alkohol. Alkohol, atë shojmë ashtë alkohol? Alkohol. Okej. Pyetja është e njëjtë, fjala fillon me K. Që nga shumë e gjatë. Që mundet me kohën? Bindi, bindi, bindi. Bindi, bindi, please, bindi. Karkaleca. Kretë posilët të peshku, të udra, peshku, qipa. Vazhdojmë pyetje tjetër. Okej, presim pyetjen e radhës, cila është? Është vështirë të adaptohesh me hapsirë, të re ose të ri? Vë. Vetur të re. Vetura, është fjala vetur, le të shohim është vetura. Vetur, nice, e sakt. Jo, valla, së po prej kalimit, prej makines mekanik, në automatika. Se në automatika është pak vështirë. Okej, okay, pyetja është e njëjtë, prapë është vështirë të adaptohesh me hapsirë të re i B, fjala fillon. Të adaptohesh vështirë të adaptohesh B, jo P. Banes. Bicikletë. Afër, të shkum banes me bicikletë. Tash e pas, më harët të peshkum, tash e pas kum të... Jo, tash të objekte. Po, po, edhe të automjetet. Është vështirë të adaptohesh me hapsirë, fjala fillon K. Ka. O. Atë. Bende. Bende, please. Këpuc. Po një me, a ke pasat vrojnë këpuc të reja. Unë se kam problem heqë veç me mujtë mi pas të reja. Unë e tepër, o zëtë, tepër e ko problem. Këpuc të reja më sakatojnë. Hajde të shojmë pra pyetja është e njëjtë, është vështirë të adaptohesh me. Fjalla fillon me P, të re, ose... Unë kretat, kokna me këtë farë fjalloren. S'po di që ha mune me kun. O regjia një mam një pak. Me pun të re, ndoshta, që kjo është ma e pështira. Pun, okej, e sakt. E qëto po, është pështirë mua adaptu. Njerë, shtri, pun e re. Fjalla fillon me të, është prapë pyetja njëjtë. Ta është përshkuj me trotinet nëse ka qenë të qikleta. Nuk besoj që është trotinet, e. Mësë është naj telefon, anaj sana. Telefon. Telefon. Po, okej, me kalu pe i Samsungit në iPhone, është pak pështirë.
është vështirë të adaptohesh me së hapësirë të re ose ri. Ka të bëj ma shumë me aktivitet, trupet. Sporta? Sport. Fjala është sport. Kjo është e fundit. Spat më tira pytja? Ska më. Valim edhe ashtë të dy dita krejt, kështu që. Edhe s'ka lidhje edhe bendin, a kejt bashkë, kështu që qa dim, qa s'dim krejt bashkë. Falim derit shumë, Valentina, kemë e të vërtit knaci. Falim derit knaci, a është e imja. Është knaci ti jem të kjo, sidomos ti jem edhe në prezencën e një stafit mrekulueshëm, cilët nuk janë, apo nuk i shojnë njerëzit në kamera. Falim derit shumë. Falim derit. Të dashur miq, është koha me dëgju bendin, performancën e tyre e më pas me përmbyll këtë pjesë të parë. Kësaj pjesë të pari erdhi fundi, mirë po ne do kthehemi shumë shpejt me pjesën e dytë, kështu që qëndroni me neve dhe mos u largoni nga ekranet tuaja. Jemi rikthyer në pjesën e dytë, ashtu siç edhe Ceka më herët, nuk ju vonojna shumë, si lojna shumë me prit, edhe besoj që si jeni mërzit. Jemi kthyer në pjesën e dytë, që zakonisht edhe gjithmonë sa i përket emisionit një natë kena filluar me një historie të përgatitur nga Valerina. Më pas vazhdojmë me të ftuarën në studio,
do me thonë është femër, edhe në fund bendi Joni Bukur ka me naknu e performu për neve, për juve dhe për krejt njerës që po punojnë për këtë emision, edhe këta më prapa skena që nuk ishe një zakonisht. Po e ndjekim storjen e Valerina se më pas do këthejmi në studio me musafirën tonë të dytë. Një histori qindra vjeçare që ndron të këta gurë që kryuan një monument historik të njohur si ura e terzive në fshatin Bishtazhin të Gjakovës. Një pamje që jep jetë këti vendi e një struktur e veçant e ndërtimit e bën që në shikim të par të tregoj lashtësin e ti. Jemi në fshatin Bishtazhin, pranë lumit Renik, në fësi të urës Terezive, e ka marrë emnin ura Terezive, sepse këtë ure ka ndërtu me fondit veta, shoqata ose esnafi i Terezive të Gjakovës, për nevojat e zëjtarisë, tregtisë, për me mujtë me kalu lumin, me shumanda, pri Gjakovën, pri Zënë, në Frizaj, Shkup, deri në qytetet më të largëta të parandori, deri në Samazë. Edhe kështu që kjo rrugë, kjo urë ka qenë, po thuj, një një kyqe. Sepse, pa ndërtimin i kësaj urë, njerëzit kështu mujtë me i bajtë ato manda edhe me kalu, pra ndërë edhe kanë ndërtu. Mirë pa, a është ndërtu me saktë, në shekullin 18, që flitet në lalet. Kjo është një qashti që lëpë pak me mendu, sepse si mas mendimit temë, dhe si mas disa burimeve, edhe kjo urë, si që të ura Terezive, për dhe ura fshajt, në që një kilometrë ma larkë për i këtë mujtë, ato ura ka qenë funkcionale edhe para shekullit të të mujtë, por gjatë luftat ndryshme, në kohële para ndryshës Osmane, e ma vërë të ura janë damtu edhe me siguri edhe janë rindërtu. Prapë, kështu që si mas asaj, shka na kej dim për këtë urë, kjo urë është ndërtu dikur në shekullit të të mujtë, ta është prej esnafit Terezive të Gjakovës. Tash e 300 vjetë, kjo urë po qëndron akoma në këmbë në për të cilin kalon lumi e Renik, e që jashton edhe më shumë hijeshin këti fshati. Kjo urë ka funksionu vazhdimisht tek tere vonë, dikur ka vitet 62, 63, edhe mandeja është vrejtu një plasaritje, se është e damtu më ura, edhe seksioni rrugët asaj kohët 5, atër e kanë marrë e kanë ndalu, e kanë pasbo një urë droni provizore këtu për me kalu, edhe mandeja kanë fillu, kanë ndërtu këtë urën që është përfuni urën e re, edhe kërse kjo urë është renovu, edhe sët është në mbrojtin është si më thonë, në mbrojtjen e shtetit, të më thonë është e regjistruar në emrin për rujtjen e monumenteve kulturore, objekte të vjetra kulturore historike të Kosovës, është një objekt me vlerë, po është edhe një objekt që edhe me e pa, me qenë se ka shumë harqe, edhe për ndërë dhe thirë të dhura me harqe, kjo uër edhe në atë kohë ka mojnë me kushtu bukur shumë, por ata njerëz në këtu e kanë përbalu edhe e kanë ndërtu për qëllime si thash ekonomike, por më ndërë është përdojnë dhe për qashtë të tjera. Kosova dhe Rafshi i Dugazhinit ka qenë një region geografikisht i zhvilluar, me tokë kapillore, më ndërë Gjakova, Prizreni, Peja, gjitha qytetet e Rafshi i Dugazhinit kanë pas zëjtari zhvillume, po dhe Tërkia gjithashtu ka qenë zhvillume, edhe kështu që të objekte kanë shërbi për bajtjen e mallnat, prej tuj të dhe një fasht një pjetër më të largë të nazi vogre të Stambolit. Këtë urë e ndaj në disa pjesë harqet e saj të shumta e për shkak të vjetërsis filloi të ketë edhe dëmtime të cilat më pasaj u riparuan. Thank you.
Për herë të fundit renovuan, kjo është renovuar vonë që gjenje, është renovuar në si më thon dikun, mas vitit 80, nuk më kujtohet viti, po mas vitit 80 është renovuar, edhe është prunë në qëtë formë, edhe kjo vjen edhe shfrytëzohet vetëm për vizitorë. Ajo shaka bëhet mirë komunës Gjakovës, është një kanë ndërtu disa spaza këtu. Njerëzit vinë, pak shëtishin, vizitojnë, fotografohen. Zakonisht të mbrej shumë herë këtu, po sa matumit, për me pas i shenjë, kujtimi, vinë shpesh. Dhombri, nusja, me njerës të vetë, ma familjarët të vetë, edhe bojnë foto të kjo, të ura, a kjesë që është një kilometrë ma lakë se të një ura sajtë. Kështë që këtë dy ura janë atrakcion. Bëjmë të thonë i Kosovë. Përveç shërbimeve që ka kryer, kjo urë mban edhe kujtime të shumta të banorve që jetojnë afër saj. Unë jam rritë këtë fshat, këtu lumi atë në të ku ka qenë i lumë shumë i bukur, edhe zakonisht u të sëpi kam borë mulla, po thuj këtë i këtë dhere në kalisht të këtu, në shokën e, edhe ka qenë një vend shumë i mirë për më frekventu, edhe dishim knasi, po thuj si në në duke së këmë sen deti. Kjo urë dikur ka shërbyer edhe për funksionet të tjera, sepse për mesa janë bërë lidhje tregtare në mes të vilajeteve brenda Perandorisë Osmane. Jemi këthin studio pas sa historie që e shikum së bashko, jemi në studio dy femra, dy kolege, dy moderatore, edhe unë jom konë fillë moderatore e sportit, po ndrova pa kohje, kështë që me mua sa dështë që i qa krejloni, mirë se kjo ardhë knatësimet pas në studio. Falim derit, mirë se gjitha. Që gjasi e fillimisht, që shkallove ditën sot edhe këtë mbramje tash? Mirë në përgjësi me ato dinamikat e profesionit, kampionati botëror fatmirësisht është kry, edhe në fund kër e kry me rezultat shumë të mirë, je shumë e lumëtur. Kemi pas një angazhim maksimal për shkak të specifikave që ka ky kampion, që kishte ky kampionat botëror, po gjithsesi në fund gjithçka ishte me një rezultat shumë të mirë dhe me thënë të drejtën e di që është një profesion ku nuk ka mbarim, se kryet botërori fillon tani Premier Liga, ligat e tjera, kështu që përgjithsi mirë, po jemi mësu me këtë dinamike dhe tash ndoshta edhe kurs ndonjëherë ku nuk kishte Super League, për shembull, edhe kishim një pauzë, na dukej sikur se po rrinim kot ashtu. Edhe ne kemi atë adrenalinën sikur sportistat e tjerë që sado që kërkojnë pushimin në fund prapë se prapë me zipresin që t'i rikthejnë fushave. Qeqa je komentatori apo arë femër në futbol, sa ka qenë për ty e vështirë apo e letë kjo qasja të qenërit femër edhe në futbol, se zakonisht atër tash në këto filimet e tua, o kona e pjesa që jo vëqme e shkoj. Po. E tash dullë një femër, sa ke vështirë për ty? Po, gjithmonë personi parë duhet me pas vështirë që të tjere ta kemë pak ma letë. Po, kështë që edhe unë e kom pas shumë të vështirë, vazhdoj me pas të vështirë, sepse është një, ndoshta një industri ku dominohet edhe është kriju nga burat, ne e shojmë edhe në kategorinë e femrave, në futbol, ku prapë se prapë avarësish, për shambull, Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë vajzat matë sukseshme në futbol, se sa vetë me shkujtë që janë, ku prapë se prapë nuk e kanë atë, nuk kanë, jo vëmendjen, po nuk i kanë disa privilegjet që i gëzojnë kategoria meshkujve. Gjithsesi, pa jo hy në teren meshkujve, ka teren edhe për femra, ka qenë shumë e vështirë. Unë jam një gjenerat që jam shkollu në gazetari, pa kur s'ka egzistu interneti, me thënë të drejtën, ose kur s'kan egzistu telefonat e menqur, ose s'kan egzistu, për shambull, wifi, këto jenë gjona shumë dëvënshme, pra ndaj, ndoshta edhe kjo ma ka trash likurën, se më ka bo shumë më të fort, t'jem më elastike në këtë profesion, se kur kryon do të tëtë profesion pa ndime në internetit, pa ndime në smartfonave, telefonave të menqur,
kompjutera atyre bosh autonome, do të thotë je shumë e pavarur edhe e krijon atë lloj ndoshta botën tënde të cilën ose mënyrën tënde për të qasë profesionit. Kështu që nuk e kam fare problem, unë shpesh them unë si gazetare bëj edhe në ari edhe në bari. Aden, nuk e kam problem me funksionun të dyat, po. Po, a ke e fështir, thash për ty me ju të regu, ashtu që jam femër, po di edhe, edhe pse futboli po specifikohet ma shumë si sport për meshkuj, po. Din edhe femrat, nuk do të që veç meshkuj din me bu këtë pun. Aden, është kështu, unë nuk, fatë mirësisht, nuk kom pas, jo rast, nuk kom pas nevoj me ju të regu sa di, se unë nuk di, unë veç mojë me thonë që zdi me bo pun tjetër për pos gazetare, se për gazetarin në futbol, unë jëm, do të tëtë jëmë rritë në terene sportive, se babin e kam pos futbolist, dhe kam qenë një fëmi që gjithmonë e kam thënë në vend të kukullave, neve na kam pru babi gjithmonë pa isjet futbolit, kështu që një fëmi që rritet në terene edhe sala sportive, unë nuk e di çka duhet me do të tëtë edhe që shkollohet në atë aspekt, unë nuk e di pse duna me e provu ose me dëshmu të dikush tjetër. Në fund fundit është eksperienca ime 23 vjeçare që e kam si gazetare dhe eksperienca të rëgon mi aftu shumë a di a zdi. Pa du që është puna jo që po, dëshmon gjithmon nuk, suksesin e një personi. Po, vetëmi problemet që e kam pas, ndoshta mu balafaz shumë të tjeret, ka qenë pse je femër edhe mënyra se si ndoshta prezentohesh, si vishesh e kështu. Aty veç kapën njerëzit, se saj për këtë profesionit ose zotësi stime nga zetarin e sportit e di që si a japdorën kërkuj në atë aspekt, se e di që e bëjsh shumë mirë. Qeqa, gjatë kësaj kohë, normalisht që njerëzit kanë gjithmonë kritika, e kanë njëherë din me kalu edhe në ofendime. Si ke prit këto kritika, sidomos kanë njëherë kështu të ata njerëz që nuk kanë dëbojnë me këtë profesion, edhe lëshojnë kanë i fjallë për i kërka. Ashtu, që që ke prit këto kritika për i këtë në njerëzë? Unë them këtu këta ne shqiptarët e ofendojmë Ronaldo në Messi, ose shkencëtar, doktor të shkencave, s'pe ofendojnë qeqen. Për që ato nuk e marrë shumë afër zemrës, se di që ka njerëz cilë problemet e tyre, akumulimet e tyre ditore, i shprazin në Facebook edhe kënd tjetër i gjenë qëto ftyra publike që janë aktuale gjithmonë. Kështu që kur ne kemi pas kampionatin botror dhe ne, shqiptarët që akoma se di që kemi zbulu diçka, unë se di që kemi zbulu diçka, do të thotë nëse është nuk e di që është e jona, edhe qohemi, marim përgjësi dhe kryojmë konspiracione, dhe më thonë, në qëtë botrore kemi pa se sa shumë është, janë ofendu lojtarët e kalibrit botror, trajnerat e kalibrit botror, edhe thëjshavet me vete, paramendo, pse me marru në afer zemrës, kur ai nivel botror do të të ofendohi nga ne, nga bredësit e Facebookut, i themon, se lere unë, kështu që nuk e marru shumë afer zemrës. Kërkush nuk shtin me zër, me shiku një person, ose një kanal televiziv, unë për shambull, kër jam në shtëpi, nëse nuk më pëlqen një film, ose nuk po më pëlqen një program, e kom lirin me marë digitronin edhe me ndru kanalin televiziv. Po përderi sa vazhdojnë me më shiku, kje të rëgën që me të vërtet jam shumë interesant, sepse ditë sotit askush nuk ka ku të tepërt me shpenzu për gjëra të pavlefshme. Edhe që është kjo fjala. Edhe është gjithmonë kjo fjala që thonë, kur ka kritika, dije që e ki punën mirë. Kur thonë krej që je mirë, qatër dije që së është në regullë. Unë veç dy njerëz i njën këtë botë që zbëjnë gabime, ata që s'kanë lindur akoma dhe ata që kanë vdekur. Njerëzit e gjallë bëjnë gjithmonë gabime. Kështu që kjo është. Edhe këto gabime që në të mira, sepse është mundësia me u përmirësu edhe me pavitën se që a jetu bu. Që po më pëlqenë shumë se unë shumë i përkraj femrat, jam një farë feministe deri me një masë, jo të tepruar, edhe gjithmonë suksesi një femrës më bënë edhe mu të ljumë tërë. Po, edhe unë shumë kam dëshirë që të rritet numri i femrave në gazetarinë sportive, unë të kom po edhe ty që ke qenë pjesë edhe bashkë të isha pëse u largu. Po, gjithsesi... Po, hajtë se... Hajtë se storje... Si dihet jetë. Po, si dihet.
Po, prap se prap, a e shef sa vështirë është për me mbijetu në këtë profesion? Kisha kalu pak të kjo pjesa jashtë punës. E dim se gjithmonë flet me admirim për motrën tënde. Sa po të bjen tash me u pa, tu e di që nuk është tërkohen në Prishtinë. Fatmirësisht Flaka, që e kam, që me tonë për Flaken, është një person, se zakonisht femrat e kanë një idol, njëtë, ose një pikë referencë, e unë e kam motrën time idol, se është personi mai sinqert që të regohet me mua dhe vazhdimisht mundohet ashtu me më donë këshila ose është super kritike edhe sa do bukur që muj mu para që dika, ajo thot ke qenë për dheqe, po ke mujt edhe për një mdheqe, ashtu kur s'ta bën, kur nuk është e mjaftushme për të. Flaka është duke jetu tash në New York edhe na ka gëzu baba Dimri i viti 3 se e ka marrë më në fund Green Carden edhe e mori për një kore kart. Kështu që tash motra ime kur dën vjen, kur dën shkën edhe me zipo pres me taku se ka 2 vite e gjysë që nuk e kom pa e që është ka qenë shumë e fështirë bile se ditë që kom përbalu, po nga njëherë unë kur e shot që s'ka zgjidhje, adin shkoj me momentin ashtu nuk mundona. Se ndosht, edhe nana ka qenë shumë e mërzitur se se ka pasë që 2 vjetë e gjysë, kështu që se disha kënë me qetsua, vetën anë kohënën, a Flakën atje, po pas ka qenë një sakrificë që ja pas ka vletë, edhe Flaka a theke që lem një musë, unë e kom planin tim, e fatmirësisht Flaka ka një karierë shumë gjatë muzikore dhe ka marë green card si person jashtë zakon shumë. Do të thotë jashtë vlerësohësh për dalim prej këtu që... Pikrështë. Ose prej dalim prej Shqipnis, që nuk mund është me marrë një pashaport, pa jetu 5 vita atje imagino, ose pa pas ndoshta një lidhje shumë të fortë, cilën mund është, nga cila mund është mund dekuru me atë pasaport, kështu që se kuptoj akoma, nuk i fajsoj në fakt këta Amerikanët, se për diri sa ne Shqipri nuk mundemi me pas pashaport në Shqiptarët, në Amerikë që është. Po. Janë një shqiptar, shqipni, vlazën jemi krejt. Shqit që me rëndësi, Flaka, ma në fund është pajis me atë Green Card dhe me zipo pres për me e po. I urojmë Flakës për Green Card-ën, se përveç që gëzua jo, kjo është gëzim ashtu komplet për familjen që nuk e keni po shumë gjatë. Po tash është ajo nevoja, nështë ta me thonë, afrimiteti fizik që të vynë me në i rast, qysh e kemi në gju këtë pjesën munges të Flakës? Po, nuk e di as vetë që shkom arrit për me menagju këtë situatë, se ka qenë shumë e fështira, a i ke vrejtë, kër e ke motrën edhe shoqe, edhe për shembull, kër bën muhabet me shoqe, ose jo, kër bën muhabet me motrën, ti nuk ki nevoj mi thonë, mos i trego kërkujt. Ose nanës, ose motrës, kër të fletë, ki nevoj mi thonë, po tregoj diçka, po mos i trego kërkujt. Kjo është përparësia, kur t'jemë në shosë që pa tjetër që e keni dhe rezerve. Po, adhen kështu që ka qenë shumë e fështirë, se sidomos nga profesionet që i kemi, duhet një mbështetje të paktën fizike që është aty edhe të këshyre në sy dhe dëgjën edhe i shanë halët me të, po tash edhe me teknologjinë, fatmirësisht kemi komunikim në përmjet rrjeteve sociale, unë e di që nuk është e njëjtë, po që me bo nuk ke zgjidhje, mi aftan, po. Po, mi a dhe gjuzanin edhe me di që është aty për ty ose ti e për të, qëfar do me këshile, motra motrës. Po, na dhe si persona, nuk jemi persona që adena ashtu anë kohemi ose shitemi si viktima, dhe qysh seriosisht e urej një personi cili vazhdimisht cilët si viktim, që kreti kam faj, veqa e ka, ose ajo e ka mirë, adin nuk më pëlqen kur në qato aspekte, për shambull, mundohen vazhdimisht me gjithë fajn diko tjetër, a fajn, ndoshta, originin e ka prej vetës vetë, nuk kom qef me është viktim, as nuk kom qef mua në ku shumë, mendoj që për gjithë shka ka zgjidhje, se kur njeri u do edhe shkretiren e bën rrugë, kështu që ndoshta e mbrit me atloj mentaliteti. Pra ndaj dhe të Flaka, nuk e qojmë ditën të uan ku o kur poshimi, po ja kemi lënë zotit në dorë, tash ka me arë Flaka, ma në fund, do të dush me durua në fillim për me pas rezultat. Edhe sportistat, për shambull të atletikës, lojrat olimpike në fakt që mbahen, ata 4 vjetë punojnë
për me marrë një medaljet artë ose diçka, kështu që nuk jemi të vetmit cilët e kemi vështirë, ka dhe me vështirë. Po, kur keni qenë të jetu bashkë, a e ke pas këtë problemin si motra me motrën për tesha, për mos mi merë sanët? Po, që sa interesant, hisi kemi pas këtë problem me flakën. Për kundra azja e gjithë e prana në dhe thëtë, unë e gjithë mon qeqës, ja ku marë teshat, ose gjithë mon qeqës, për shambull në shkësha në shpi, nuk i gjesha këto na i palto, ose diçka veç kur shkësha që e ka vesh flaka. Po kur si konvertit ose diçka, se është nduket se di absurde. Po ajo, ma shumë, i ka përdur robat e mija, se sa që ja ku përdur unë asoj. Cila jenë ajo ka ma shumë stil, ajo ka ma shumë stil, po unë jo ma selektive, kështu. Cila jeni kështu e unë para? Unë jo ma madhe. Unë ma okay, madhe. Motrat e mdoja shojnë pa gjithmonë. Për që ata edhe po, këtë zoglat mas ne. Po, unë e flaken, që se na i 6 vjetin kemi diferencë me flaken, edhe unë e flaken e kum rrit një falë mjëre, e mbajnë me ndë e kum ushqy, e kum qunë qerdhe, se në këpsht. Edhe për atë ka konsiderat pak ma shumë flaka për mu. Po kështu, cila jeni tash si karaktera? Jeni të njëta apo njona është ashtu ma e dhez, tjetra është pak ma e qetë? Njona harrën ose falë ma shpejt, tjetra nuk lëshën ba shpeljat? Floka është person ma, se di, ma i qetë, po edhe une, qëre, tash ju të regoj edhe audiences. Unë në debate televizive, kretë me ndojnë që vishërit të bërtitën, shpesi e në mësumën po në debate televizive, se natyra debateve është asisoj. Edhe unë daloj shumë prej jetës në profesion. Jetën e përdiqme njeri më të turpshëm, se unë nuk ka, njeri ma pa fjallë, jëmë shumë antisociale, edhe jëmë me të vërtit kom shumë turpë kështu, interesant. Në shpe për shambull flaka bëjke shumë hajgare me mu dhe theke kjo qeqa si kur me jetu me dëgju se në vesh, se e vetë për shambull, unë e flasë veç kur të mpyt dikush, ade nuk i në kuadrona kështu në tem pa mpyt diqka. E imagino kërkur se me ndonë që jëmë qa që qetë një jetën e përdiqme, ose që s'flasë hiqë fare, se në debate televizive jënë pa, të më pa me, jënë pa, jënë pësu dhe me thonë njerëzit, të më pa me loj, do shta skenash cilat kanë qenë përplasje në kuadrë të profesionit. Ashtu si që kërkan një debat? Kështu që jemi shumë qeta të dyja, edhe unë me rast e ka kur reagoj, se jam shumë, nuk e dip se pa drejtësit hitë si duroj, kretojmë na që shtu tash për veti, dhe mu si duroj pa drejtësit, po gjithsesi, flaka është pak ma me filtera, unë jam pa filter person, kështu se përdori filterin në ato që e thëmë. Flaka është ma kujdeshme. Po talentin për muzikë, a ke pas, a e ki? Jo, lidhje s'kam. A s'ki të bëj do me dhe me këtë punë heq? Edhe unoj muziken që thojen, një kohë zëtë shumë, jaja, lidhje me muzikë nuk kam, muziken ja ku më lonë flakës, ajo shumë mire bënë, unë... Keni ndoa komplet drejtimet. Po, unë me gazetari, flaka, me muzikë unë e lidhje nuk kam. Kam vesh për me dëgju, pa tjetër flaka kërë realizën a i kongë, më thirë në gjithmonë në telefon, ose me njëherë ma dërgonë kongën për me e vlerësu, po unë me kënu, më beqë kur bëjt dush. Qa jo pjesa ma e mirë, që atë krejtje më artisa, që atë del pëj dushit mu, ma mirë më sëmë folleq, se zë mund ka i këzoni krejt, të kënu në dushëm, gripe. Ti a ke po, në dush, krejtje nga kënë këtarë të mirë. Krejt. Qysh e hoja, shto sa bukër, o zëtë tom ka njerë qysh së bo nga kënë këtare. Po qëre, a diti që nga kënoj ma mirë në dush disa, së do kënë këtarë sot që kënojnë. E vërtet, që kjo është kështo, do me thonë e vullosën. Po, kështu që rralë ki kënë këtarë të festivaleve ose të lajvit. Shumë, rralë, shumë pak. Unë edhe ti, nëse nahu fillon edhe nahu paka e freski, a mundemi me përvu dhe muziken? Edhe një dit e buna i gare që të farë mua beti, se për një me shumica moderator me mande ju bënë në këngëtarës dhe këngëtarët moderator. Edhe thash, okej, adi një mundi me buha i gare që adani, veç unë më i mi hirë shlirë kësaj fushë, se që shto përshkon kje bunë, veç pëndronë. Po, i se kuptoja, po se kuptoj, unë e pëse duhet një kongë me që gjithë që është një prezentus,
i sportit, ose, jo, s'kom pa prezentu sportit. Jo, sportit jo, kështu ma shumë kësi entertainment. Po, po se kuptoj pse, një prezentu se duhet me qi gjithë qysh kang. Po, në është da që atë po dhejiz ma shumë, s'po di. Si, une, qëta është me thona, di shka qeq. Je gazetare, bashkëpunim. Je gazetare e sportit, hajt, nësi ja luj futbol që aty ta përvoj. A kam talenta jo, a, o, me hinte në teren njerëzve. Jo, na i përkasim këtë në fushav, për rrim qëtë, që a dina me bo mas mirë të. Ata tjerë që din me bo mirë punën tjetër këndimin, halal ju kohë të sprejnë. Une, por edhe orkestrën, bile përshëndes shumë, se me këta jem rritë, edhe e di që sarë i shumë a kujtojnë flakën, di qysha, dhe nëse e më mësut, ka njerë flaka, po me jeni këtu. Ritm, jeni rritë me muzikë, po, të kreshtë. Edhe kam shumë respekt për këta, se me të vërtit, muj me, adin, si kur dikush që thëtë, o, jenë këta legendat e muzikës Pink Floyd, dose emrat e mdhaj, këta jenë për neve që ashtu, se ka vite, vite që jenë rritë me muzikën e këtu ne. Po, edhe në fillim ku e rëdha në emision, kër i posh, ma kujtu në flakën me një herë, ashtu o emocionova. Qeqa, po du me të pyt, tash këto raportet me kolegë, se tash sportistave mundemi me ju thonë kolegë, se me ta kena punë të në kohën. A ki shoqëri ashtu me dikën që dele për një kafe, nuk është veç raport punë? Me gjitha vajzat e sportit, edhe e them sinqerisht, nuk e them kështu, se ju e dini sa e sinqert, jam nuk e kam fare problem. Me gjitha vajzat e sportit kemi relacione shumë të mira. Bile mbrëm, ju kam shkrujt krejt vajzave të sportit, edhe ju thash, hajde po dalim dhe përhajmë një dorë edhe përmbyllim vitin. U bona unë iniciatore. Kështu që me gjitha ka mirë, me gjitha kur ulemi, është sikur e kemi lonë, për shembull, muhabetin në gjysmë dhe vazhdojmë që aty ku e kemi lonë. Nuk kemi kurfar probleme, pavarësisht që deshe, kjo është konkurencë, një farë mënyrë se cili e kërkon vëmendjen e vetë, po është mirë se cili me ditë ku e ka vendin e vetë, audiencën e vetë, të ke fundit e vlerëson publiku dhe ja e vëmendjen qajo që është ma interesant, ose që është ma profesionale, edhe dalojnë këto profilet që i kemi, unë për shembull jam gazetare, komentatore edhe paneliste, sepse unë mire me hullumtim në futbol, e një ki ata që i bëjnë kesh futbolit, edhe që kesh përdojnë futbolin, edhe këto njëtë në kom ju njëk, ashtu. S'keni me mik. S'keni me mik. Po gjithë se ato jenë prezentuse, kështu që shumë mirë e qojmë njëna me tjetërën, edhe ka rase kur dalim pim kafe. Unë e kom vrejtë afrimitetin tënë, lethemi se jena taku për herë të parë në kafe. Po, po. Edhe aty të kom përshëndet, kena folë bashkë, si me unë njoftë shumë a herët, nuk më kemë ajtë staff që shdojnë anë shqiptarë, ashtu jesi e lëti e për mirë, se unë e gazetare, moderatore e sportit shumë e rejë okonë, shdo që unë për vetim ka shumë mirë që asja jo të ndaj meja. Po se kuptoj pse kretë që shtu ma më thojnë, nuk e di që apresin njerëzit, qësh musilone, pse duna une musil, si diva, adi habiten edhe ma potencojnë, oj qeq sa mirë më prite, ose sa mirë po më flet. A ke pas eksperienca, për shambull, me vajza, ndoshta profileve të ndryshme, po, që jesh i diva, ashtu. Po, ka, zakonisht këto ftyrat publike, une thëmë, se, dyqysh, pak e majnë atë pjesën, të s'pom dhe razoni, pak miki, pak i krejtë. E majnë atë pjesën ashtu që, adin, unë jëmë ftyrë publike dhe nuk është që bash të foli, adin, po na njerëz jenë atë ke fundit, ti njifë është ma shumë, unë njifë na ma pak, a i tjetëri njifët shumë ma shumë, i dëzën merën fundit jena njerëz dhe është puna që na bashkën, jena kolegë me njoni tjetërin, hajt le krejt puna, së të bashkën në është apo njerëzilaku se njerëz jemi. Edhe gjithmon njeri ju për njeri unë ka me pas nevoj, kështë që një përshëndetje, një fjallë mirë, për mu shumë e vlerësoj shumë pjesën kur një person sa do që arin është për toke, edhe ja dim vlerën që asoaj, se sa dhe që jenë grit, mund është dikur me ra komplet edhe mos më njështë mojështë. Për shtypja e parë është shumë e rëndësishme, edhe unë nuk mundona mjëllon për shtypje njerëzve, po jam ajo që jam, edhe kjo ka të bëjë shumë edhe me edukat, edhe kulturë, se shqiptarje nga të rënë edukatën edhe kulturën. Edukata është ajo që të familja, kultura është që ti s'ki ka ikë, se kultura është e një venit që ti ke linë, kultura e jo të është ushtria, ushqimi, kinematografia, sporti. Dhe me thonë, s'ka të bëjë edukata me kulturë, shtu që në është apëse, unë e kom qatë cilë edukate familjare,
që se di, gjithmonë këj babi jam vazhdimisht më thëj ke vajza ime, ti duhesh njerës të parë që duhesh mi përshëndet, kur shkon në stadium, jo ata vipat, as sportistat porojet të dera që të presin, ta qelin deren, se që ata, nëse si përshëndet mirë, ata mujnë me ta mbyll deren, edhe mos me ta qelin heq. Pikrisht. E unë interesant, sartë shkojnë, edhe në punë atje, për shkëmbull recepcionistat, po edhe sartë shkoj në stadium, mas mire e kom me rojet e stadiumet. Dhe të gjithmonë flas, e kom një loj relacioni shumë të kandëshëm si familje me ta, edhe kujdes nga shumë bile për ta shpesh që i dërgoj ambelsina, ose kështu se rinë të ftoft mërdhinje në shkretit, po për atë po them që se dik, ndoshta cili ajo të shjetë edhe qysh, qysh e trajton qatë njeri edhe që të shërben, po edhe ata që të presin, në këtë rast janë që ata njerëzit të stadiumi që këtë gjithmonë kom qef me i përmend, se kërkush si përmend ata e ke vret, mas shumë t'i punojnë, mas shumë t'i ngrihen, t'u i prit njerëzit që e mbushin stadiumin, edhe në fund i ki tjerë kategoria VIP që vinë veç për me bo një foto edhe me të regu kinë se ne kemi po një ndeshje futbolit që në fakt që ndrone kunder ta. Kështu që për shtypja parë është shumë rastishme. Qeqa, faleminderit shumë. Me dëvërtit ke kënaqësi për mu. Ke jo intervjis, po bisejt shumë e këndshme. Faleminderit edhe prej teje, shumë suksese. Tash me nxisë e nxirë zonin, po apisheni sakrifica e profesionit, a? Se njerëzit me duhem që na vim prej frizerës edhe dalim. Këtu shesi men, po së është të vërtit. Apo më fakt për mjekot. Shumë suksese. Faleminderit shumë. Atër do ashtë shërmeq, po ndjekim performancën e bendit, po e dëgjojmë edhe shqyqojmë se cila kongë është përgjithë për ju edhe për neve këtë në studio. Për para me e zgjate që shkojnë e zvi pas t'i kuda t'i qka kam vetur e ish mbrapa me i e mbeten zëra që s'mari për para shon po kullur imajin ti
të dashur shikues, emisioni tonë i erdhi fundi. Edhe pse është e hanes, po them, i erdhi fundi javës, është e hanen, a vetë sa kena fillu. Unë uroj një javë sa më të mbarë, sa më të mirë, sa më me gëzime, me dashni, me tëna të mirat. Edhe kena me u taku prapë të premten që me përmbyll komplet këtë vit. Edhe sot po dhe të premten, komu ju thonë për sëri, uroj një vit, këtë vit që po vjen sa më të mirë. Edhe natën e mirë prej meje, natën e mirë prej bendit, edhe shihemi për sëri, pse jo.